Një privilegj dhe sfide konsideron marrjen pjesë në garë për rektore të Universitetit të Shkodrës, dekanja Fakultetit të Shkencave të Natyres, Suzana Golemi. Në një prononcim për mediat, ajo tha se ishte nxitur nga studente që të garoj për rektore për të vendosur ligjshmëri në Universitetin e Shkodrës. Për mua është një privilegj, gjithashtu është një sfidë, për me shpall kandidaturën si rektore Universitetit të Shkodrës. Duke u bazuar të karriera jeme akademike, që kam pas dhe në drejtimin e Departamentit Biologji-Kimi dhe të Fakultetit të Shkencave të Natyrës, e nxitur nga studentët, nga stafi akademik, stafi nims akademik dhe administrativ, e kam marrë përsipër këtë garë për të vendosur ligjshmërinë në Universitetin e Shkodrës. Unë kam besim të plotë se puna për dijen dhe me dijen është e vetmja rrugë për me arritë zhvillimin në Universitetit të Shkodrës. Por, gjithashtu, duke u bazuar dhe të kërkesa që kanë pas studentët dhe stafi akademik, që unë t'jem zëri kryesor dhe mbështetit për të quar universitetin për para. Gjatë këtyre 4 viteve të drejtimit të universitetit nga Adem Bekteshi janë vërejtur disa problematika, ku një prej tyre është mohimi autonomisë mbrëmshme të universitetit, theksoj Golemi. Gjatë gjithë këtyre 4 viteve të drejtimit të universitetit, me keqardje, kemi parë disa situata të ndryshme nga drejtimet e tjera të viteve më përpashtë të Universitetit Shkodrës. Qalimi kryesor në këtë vite është muhimi i autonomisë të mbrëmshme të universitetit. Afati i fundit për dorëzimin e kandidaturave për rektor në Universitetin e Shkodrës është kjo e mërkur deri në orën 16:00, ndërkohë zgjedhjet do të mbahen me 30 korrik.